Korridori Jugori i gazit është një pjesë integrale përpjekjeve të Bashkimit Evropian për të diversifikuar burimet e energjisë dhe për të garantuar furnizim nga rajone politikisht qëndrushme, shkruan The Financial Times në maj të 2016. Dhe përmes gazetësit transadriatik, Shqipëria faktikisht vendoset në një prej arterive më të rëndësishme strategjike nga i pamja e energjisë sot në Europë. Avantajet e kalimit të gazetësit në teritorin tonë janë të shumëta dhe shumë prej tyre ne kemi arritur tani më t'i konstatojmë drejt për drejt falë gjithë procesit të realizimit të veprës. Por, për më tepër akoma, projekti do të vazhdoj të prodhoj përfitime të vazhdushme, ndërkohë që këtu sot jemi mbledhur për një vepër kyçe të këtij projekti, një investim realisht i përmasave të pazakonshme, që shtrihet në hapësirën e barabart me 25 fusha futbolli. Dhe çka është vërtet për të shënuar, është fakti se deri në fund të prillit të 2018-s, skuadrat që punuan për ndërtimin e stacionit kanë treguar një performancë të shkëlqyer me më shumë se 1 milion orë pune dhe me zero lëndime në kantier pavarësisht terrenit, pavarësisht intensitetit punës dhe pavarësisht rrezikeve të natyrshme që mbart gjithë kjo punë. Dhe duhet ta theksoj që janë vërtet krenar për faktin se kur kemi nisur këtë punë nga ana e palës që financon dhe administron këtë projekt në shprehur shqetësimi se Mosvallë Shqipëria kthehej në një pengesë për shkak të burokracisë dhe për shkak të problematikave në marrëdhëniet mes kompanisë dhe administratës. Sot, tani më prej disa kohësh në fakt, pala që investon dhe administron projektin, e ka thënë dhe e shpreh në mënyrë të përsëritur që Shqipëria ka qenë një surprizë, pasi nuk ka pasur asnjë lloj pengese apo vonese nga pikpamja e marrëdhënieve administrative për asnjë lloj arsye, për lejet e të gjitha natyrave, për procedurat e të gjitha natyrave, shpeshherë komplekse, në ndonjë rast edhe në marrëdhënie potencialisht vështira me komunitete ndryshme. Dhe ky është një shembull shumë pozitiv që për ne është edhe një provë se angazhimi në projekte të tilla, jo vetëm kur bëhet fjalë për një projekt të këtyre përmasave, po flas në projekte punësh publike, nëse është i mirë strukturuar dhe i mirë koordinuar, mund të sjellë zero pengesa dhe zero probleme administrative, duke garantuar shpejtësi dhe cilësi. Dhe faktikisht, duhet ta theksoj që projekti në të gjithë halkat e veta, deri më tani të paktën, nuk ka shënuar asnjë vonesë. Është tërësisht brenda agendës së paracaktuar dhe gjithë fazave kalendarike të paracaktuara. Ky stacion që do të jetë gati për të filluar operimin tregtar në vitin 2020, pritet të arrijë gjatë këtij viti në më shumë se 250 punonjës, ndërkohë që janë mbi 100 vende të tjera pune që janë gjeneruar
për kompanit që bashkëpunojnë me projektin në Fjerë, në Tiranë, në Elbasan dhe në Korçë dhe që janë të domosdoshme për ecurinë e projektit. Dhe vlen për të theksuar se mbi 70% e fuqisë punëtore është vendase. Janë vendet reja pune që janë krijuar dhe janë plotësuar nga punonjës vendas. Duke pasur një ndikim patjetër ekonomik, por duke ndikuar edhe në rritjen e kapaciteteve pasi të gjithë ata janë përfshirë në këtë operacion, si dëshmojnë edhe vetë kompanitë shqiptare që kanë bashkëpunuar dhe bashkëpunojnë për ndërtimin e këtij e kësaj infrastrukture të pazakonshme, rriten kapacitetet profesionale dhe teknike. Dhe kompanitë përfitojnë një vlerë të shtuar nga kjo pikpamje, ku dihet botërisht që ne kemi një nevojë vazhdimisht urgjente. Nga ana tjetër, dua ta theksoj se fal negociatave që janë kryer në drejtimin e ministrit Gjiknuri, është arritur që të përfshihet si pjesë e kontratës edhe një program investimesh sociale dhe mjedisore, gjë që u realizua edhe fal gatishmërisë së palës tjetër për të pranuar këtë përgjegjësi sociale këtu në vendin tonë. Dhe ka një sër komunitetesh janë dëshmitare të ndërhyrjeve të bëra që nga Fieri, në Roskovec, në Çorovod, e me radh, dhe të tjera projekte janë në proces për të përmbushur këtë program përgjegjësisë sociale dhe për të lehtësuar edhe plag të vjetra në komunitetet të ndryshme ku kalon në gaz sjellësi. Sigurisht që dihet se futja në funksionim e kësaj vepre do të jetë një kontribut jo i vogël edhe në të ardhmen mjedisore të vetë Evropës. Dhe nga ana tjetër, qeveria jonë është e vendosur që të maksimizoj të gjitha përfitimet nga ky projekt strategjik, duke mos u kufizuar thjesht në të qenit të vendit tonë një vendkalim i gazit të Kaspikut për në Europë. Dhe për këtë arsye, ne kemi punuar paralelisht qysh në kryetherës dhe sot kemi masterplanin kombëtar për gazin, një dokument gjithë përfshirës objektivash dhe synimesh të përcaktuara që rregullon të gjithë hartën e veprimeve për gazifikimin e vendit tonë. Në masterplan identifikohet qartë se zona kryesore e parë përfituese, po jo vetëm përfituese e gazit në Shqipëri, po edhe zona strategjike për këtë risi në ekonominë shqiptare do të jetë Trekëndshi, Ballsh, Fier Patos. Dhe vetë masterplani e konsolidon Fierin si një nyje nevralgjike të industrisë hidrokarbureve dhe të gazit në vendin tonë dhe e parashë zonën brenda Trekëndshit që lart përmenda si një motor i fuqishëm industrial i mbar vendit tonë. Nga ana tjetër, ne duam që të ndajmë përfitimet e gazsjellësit me vendet e tjera të rajonit si mënyrë që fuqizon zhvillimin ton ekonomik, por fuqizon edhe zhvillimin integruar dhe qëndrueshmërinë politike në Ballkanin Perëndimor. Në këtë aspekt janë dy projekte për cilat ne kemi nisur të flasim, të diskutojmë, të nxisim investitor të interesuar, nga njëra anë degëzimi
për në Kosovë, që pas përfundimit linjës tensionit lartë midis Shqipërisë dhe Kosovës, e kompleton përfundimisht hapësirën unike energjetike mbarshqiptare, si hapësirë të integruar brenda rrjeteve energjetike jo vetëm të rajonit ballkanik, por edhe të Evropës, dhe nga ana tjetër ndërtimi i gazsjellësit adriatiko-ionian, gjë për të cilën ne kemi nisur diskutimet edhe me partnerët në Malezi dhe në Kroaci, pasi bëhet fjalë për një investim kyç në agjendën e përbashkët të Ballkanit Perëndimor, por edhe në funksion të ndërlidhjes më tejshme të rajonit tonë me pjesën tjetër të Evropës. Duhet përmend edhe një të mirë kolaterale që ka sjell gjithë ky projekt, që lidhet me zhvillimet që po shohim në sektorin e eksplorimit dhe zhvillimit në fushat e naftës. Pasi cilësia me cilën po zhvillohet puna dhe nami i mirë që ka marrë puna që po kryhet në Shqipëri, kanë krijuar një interes të shtuar të kompanitë mëdha. Dhe këtu s'kam parasysh vetëm kompaninë multinacionale Shell, një gigant me tarë vjetore sa 30 fishi i prodhimit përgjithshëm kombëtar të Shqipërisë, por edhe kompani tjera të mëdha me të cilat ne kemi nisur diskutime bazuar në shprehje interesi për të vlerësuar futjen në Shqipëri. Dhe po të nisemi nga të dhënat inkurajuese të eksplorimit në Shpirak dhe nga mundësia që të jemi përpara një zbulimi transformues për ekonominë e vendit në vitet që vijnë, atëherë sigurisht që kemi arsye për të qenë të buqeshur në raport me të ardhmen, pasi kjo do të thotë se një zinxhir i tërë zbulimesh dhe zhvillimi në fushën e eksplorimit naftës mund të jetë përpara nesh. Në mbyllje dua t'i shpreh mirënjohjen edhe respektin për fajësuesve të palës tjetër, të investitorëve dhe të administratorëve të këtij projekti kolosal për korrektesën e tyre, për shëmbullin e shkëlqyer në zbatimin e çdo ligji dhe çdo rregulli të Republikës së Shqipërisë, për gatishmërinë e tyre për të qenë në dialog të vazhdueshëm me ne dhe për të pranuar kërkesat tona si një vlerë e shtuar në këtë projekt për komunitetet, dhe sigurisht edhe për faktin se janë sot padyshim ndër ambasadorët e këtij vendi, pasi jo vetëm që po përjetojnë një eksperiencë pozitive në Shqipëri, por dhe nuk ngurojnë që këtë eksperiencë pozitive ta ndajnë me tjerët, gjë që ne na vjen si një jehon e mirë se ardhur nga të tjera kompani dhe nga tjerë investitorë të mëdhej që marrin referencat nga ky projekt dhe që duke u gjendur përpara notave shumë pozitive shprehin interes me një besim të rritur për Shqipërinë. Shumë faleminderit gjithë.